Pas 20 viteve maturantët e gjeneratës së vitit 1998-99 u takua në bankat shkollore të gjimnazit publik Vëllazërim Bashkim. Dukej sikur koha ishte ndalur dhe shoqëritë vazhdonin si 20 vite më parë, ku pengu më i madh që u ka mbetur që nga ajo kohë është mbrëmja maturës, e cila nuk u mbajt asnjëherë. Rrethana dhe trazirat politike të kohës së atëhershme bëri që gjenerata a vitit 1998-99 të jetë vetmja gjeneratë e cila që nga themelimi i këtij gjimnazi nuk e shënoi mbrëmjen e maturës. Me këtë rast një pjesë e kësaj gjenerate organizoi një orë të improvisuar me profesorët kujdestar të tyre, ku edhe njoftuan se me datë 6 gusht do të organizojnë pas 20 viteve mbrëmjen e maturës. Po, si që shifni, jemi sot në një orë të improvizumun me kujdestarët asaj kohë dhe pikrisht për rasti për këte organizim të kësaj orë të improvizume është kremtimi 20 vjetorit të maturës të gjeneratës të vitit 98-99. Është gjenerata cilës unë i takoj dhe faktikisht lidhet, për këte gjenerat lidhet një keqe. Ajo është vetëm një gjeneratë që nga themelimi i kësaj shkollë, shkollës mesme në Ulqin, nuk ka pas matur të organizuar për shkak të vitit 99 dhe bombardimeve dhe luftës e cila ka ndodhur në atë vit. Faktikisht, gjenerata jonë është, si që tha, që gjenerata vetëm e cila nuk ka kremtu që nga themelimi i kësaj shkollës në vitin 65, dhe ky është rasti dhe shkaku i cili ne na ka shty që të organizohemi dhe të organizojmë kremtimin e 20 vjetorit të maturës. Mbrëmja e maturës do të mahet me datën 6 gusht, do të jetë një mbrëmje shumë mirë organizume. Kjo nuk është mbrëmja vetëm një apo 2-3 paraleleve, kjo është mbrëmja komplet gjeneratës. Jemi më së 200 maturantë të paraqitur, gjithë profesorat janë të ftuar, muzika është organizuar, surpriza do të ketë atë natë dhe faktikisht presim një arkëtim të mirë që të kompenzojmë arkëtimin e munguar në vitin 99. Interesante është të shohësh disa kolegë ose shokë të asaj kohe ku ndoshta jetojnë në diaspora apo në vende tjera të malit zi, dhe interesante është që vetë ideja dhe tëtë për organizimin vjen nga diaspora, ku një shoqe e klasës, mund të thëmë edhe jemi një Ana Zëdrima, e cila vazhdoj rrugën për në Amerikë, kishte një dëshirë që të mbledhë së pari klasën e vetë, por pas disa bisedave, rame dhe korë që të organizohet dhe tëtë në nivel të gjeneratës, pas taj edhe profesorët të ftohen, por edhe sot edhe si që shihni u organizua dhe ora simbolike e gjeneratës në atë 98-99 që pari 20 viteve nuk ishte në atë maturës për shkak të gjendjes politike të asaj kohë. Momentin e njoftimit se nuk do të ketë organizim të mbrëmjes së maturës e përshkruajnë mjaftë të pakëndshëm. Ishte moment që nuk e prisnim se do të ndodhë, për arsye se të gjithë profesorët dhe prindërit na flisni se do të qihet një rrug dalje që të mbahet matura asaj kohe, për arsye se ne ishim fëmi dhe nuk ishim probleme politike ose nuk ishim një çështje politike që mërë me maturës të mahet, por për arsye të sigurisë shkolla mori vendimin që mos të mahet, për arsye se në atë kohë dhe pas orës 10 ishte ora policore, do të thotë nuk ishte e lejuar që asë në rrugë të dilet e jo të organizohet natë e maturës. Ne si të ri të asaj kohë dy klasë e morën guximin që të organizojmë vetë, do të thotë mbrëmjen, kërkuam nga policia lejen që të kemi maturën dhe në ora 12 të mramjes, por fatkeqësisht ajo nuk ndodhi në atë mbrëmje, për arsye se njajtë ajo policia na ndërpreu në ora 10 kur ishte ora policore dhe ishim të detyruar që pas 2 orë arkëtimi prej 8 në 10 të përfundojmë dhe të shkojmë. Pra është një moment jo fart i këndshëm, për arsye se e kena di atë fuqin politikës në shumë heret dhe ajo ndoshtë është ajo cila në ka majtë gjithë këto 20 vite që të jemi edhe për 10 vjetorin të cilin në shënuam, por edhe 20 vjetorin në një numër të nëzënzve përmi 200 nëzënz cilë dhe të marrën pjesë dhe të prej vitit shkullor në atë të tjetë në atë nanë, ende nuk është përfunduar numëri, por rrëdhë 210 e kemi numërin të siguruar, plus profesore cilët
kujdestarët mund të them cilët do të jenë atë. Disa nga profesorët kujdestarë të kësaj gjenerate i uruan për organizimin dhe iniciativën e marr. Uroj që gjithmonë të keni vetëm takime të lumtura. Se jeni edhe keni qenë shumë të mirë, e tregoni tash edhe një herë, në çdo aspekt, shiko të parë, shiko një, shiko tjetër, jeni të mrekullueshëm. Uroj që të jeni vetëm takime të lumtura. Shumë mirë që keni menduar të organizoheni për fort, dhe do të keni për krajën tonë, na e sa mundemi, t'ju aprojmë në qimë. Unë ju uroj shëndet të gjithëve, ju uroj të parës gjithësh Në vitë shëndoshta, miqë shëndosht, që nga të shikoj edhe nga përcjallë i presë për presë. Si jam e shnashu që të shë jam kujdestari a fmive të juj, që nga shtu ishtë, që të si ka darë, edhe ju dëshiroj qdo të mirë, në kem të këtë idej shumë e mirë, edhe besej se edhe në të natën e maturës kam e qenë në mishë të bukur, edhe kena me kalu një. Ata u njohën me njëri tjetrin në ditën e parë të shkollës, për të kaluar më pas fëmirin e të gjithë adoleshencën së bashku, ku në mbrëmjen e 6 gushtit do të rikujtojnë edhe njëherë momentet e kaluara së bashku.